Në ndryshim nga sezoni veror I vitit të kaluar kur ura mesit ishte në proces restaurimi, tashmë gjithçka ka përfunduar dhe ajo është e gatshme për pritjen e vizitorëve. Restaurimi tërësor I saj ka përfshirë edhe sistemimin mjedisit përreth, instalimin e ndriçimit, përcaktimin e pikave të pushimit dhe vendosjen e stolave. Në muajin qershor të një viti më parë ajo ishte kthyer në kantier pune, ndërhyrje që zgjati deri në ditët e para të gushtit. Edhe pse nuk mungonin vizitorët e në veçanti turistët e huaj, kuptohet se vizitat ishin jo pak të për shkak të punimeve. Tashmë gjithçka I përket së kaluarës dhe I gjithi ky objekt I trashëgimisë kulturore me një histori mbi 250 vjeçare është në funksion të zhvillimit turistik. Jo më larg se 6 kilometra nga qendra e qytetit të Shkodrës, ura e mesit ka qenë dhe mbetet objekti më I vizituar nga turistët e huaj në zonën e Shkodrës, pas Skalas Rozafa. Nëse deri para restaurimit ajo vizitohej mesatarisht nga 3000 turistë në vit, sipas një organizate turistike në njësinë administrative Postrib që udhëtonin posaçërisht nga Shkodra për të mësuar nga afër rreth këtij objekti, duke filluar nga kjo periudhë, numri I turistëve pritet të rritet ndjeshëm. Kjo e konfirmuar edhe nga disa agjenci turistike në qytetin e Shkodrës, të cilët urën e mesit e kanë përfshirë në paketat e objekteve që do të vizitojnë turistët e huaj që vinë këtë vit në rajonin Shkodër-Malësi e Madhe. Problemi është që të mirëmbahet ky objekt tashmë I restauruar, si dhe të bëhet kujdes për pastrimin e mjedisit nga njësia administrative Postrib, tërheqin vëmendjen përfaqësuesit e agjencive turistike.